Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Ilir Ekonomi. Ky emision mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Fillojmë me lajmet. Zyrtarët e lartë të zbulimit amerikan do të informojnë sot anëtarët kryesorë të Kongresit për atë që dihet dhe nuk dihet rreth një komploti të supozuar rus që shpërblente operativët taliban për sulmet ndaj trupave amerikane dhe të koalicionit në Afganistan. Shtëpia e Bardh konfirmoi se drejtoresha e CIA-s, Gina Haspel, dhe drejtori i Agjencisë së Sigurisë Kombëtare, Paul Nakason, do të takohen me anëtarët e atij që quhet Grupi i të Tetëve në Kongres. Takimi do të jetë rasti i parë që do të kenë ligjvënësit për të dëgjuar drejt për drejt nga zyrtarët e inteligjencës të flasin për njoftimet se Rusia u njoftoi militantëve të lidhur me talibanët shpërblime për të vrarë ushtarë amerikan dhe të koalicionit në Afganistan. Deri tani, disa zyrtarë të lartë të sigurisë që kanë informuar ligjvënësit u kanë thënë atyre se informacionet mbi programin e supozuar rus nuk mund të konfirmohen. Ata kanë mbrojtur vendimin për të mos i sjellë këto informacione të inteligjencës amerikane në vëmendje të presidentit Donald Trump. Vetë presidenti Trump shkruante në Twitter se komploti i pretenduar rus është një sajese medjave të lajmeve të rreme. Nuk u informova sepse çdo informacion që mund të kenë patur zyrtarët nuk ngrihej në atë nivel, shkruante presidenti në Twitter. Sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo dhe një numër i madh ligjvënësish amerikan dënuan imponimin nga Kina të një ligji të ri gjithëpërfshirës të sigurisë në Hong Kong. Ligjvënës të dyja partive paralajmëruan se Partia Komuniste Kineze mund të përballet me sanksione të reja për shtypjen e lirisë së fjalës në një qytet që ligjërisht supozohet të ketë një shkallë të lartë autonomie nga Kina. Arrestimet e para bazuar në ligjin e ri të sigurisë kombëtare që hyri në fuqi në 23 dhjetorin në kalimit të Hong Kongut nga kontrolli britanik në atë kinez. Sipas marrëveshjes për këtë çështje, Hong Kongu duhet të funksiononte në parimin një vend, dy sisteme. Zyrtarët amerikanë thonë se tani ky parim ka përfunduar. Free Hong Kong was one of the world's most stable. Hong Kongu i lirë ishte një nga qytetet më të qëndrueshme, të begata dhe dinamike në botë. Tani ai do të jetë një qytet i drejtuar nga komunistët, ku banorët e tij do të nënshtrohen tekave të elitave të partisë. Marshimi i përvitshëm në përvjetorin e kalimit të kontrollit tani ka pasojë të ndryshme për shkak të ligjit të ri, që Shtetet e Bashkuara dhe vendet e tjera perëndimore thonë se kufizon liritë duke përfshirë të drejtën e tubimit dhe fjalën e lirë. Normally, this anniversary would have occasioned. Normalisht, ky përvjetor do të shoqërojë me protesta paqësore. Në vend të kësaj, ligji i ri ka sjellë një mori arrestimesh dhe mburjet e autoriteteve lokale mbi numrin e protestuesve paqësor që kanë burgosur. Në dëshkime të reja të ashpra për banorët e Hong Kongut për shkelje të reja dhe të paqarta, autorizime të reja që mundësojnë Pekinin që të ndërhyjë sipas dëshirës së tij. New authorities for Beijing to intervene at will. Paqartësitë në ligjin i cili u miratua në fshehtësi pa kontributin e autoriteteve të Hong Kongut kanë shqetësuar ligjvënësit amerikan. A do të zbatohet në mënyrë retroaktive, a do të përdoret për deklarata ose valvitje të flamujve që janë bërë në të kaluarën apo nga tani e tutje, që edhe kështu do të ishte mjaft e tmerrshme, por kjo është frika që kam unë. Ligjvënësit gjithashtu janë të shqetësuar se të dyshuarit në bazë të ligjit të ri mund të detyrohen të dalin në gjyq në territorin e Kinës. Ne duhet të ndjekim me shumë kujdes veprimet e ardhshme, veçanërisht kundër grupeve dhe individeve të cilët jam mjaft i sigurt se qeveria kineze do t'i vënë në shenjestër për të krijuar një shembull në ditët e para pas miratimit të këtij projekt ligji. Shtrirja e gjerë e ligjit tashmë është një arsye mjaftueshme për shqetësim, tha një analiste para Kongresit. Extensive involvement of China's Përfshirja e gjerë e zyrtarëve qendror të sigurisë në Kinë në zbatimin e këtij ligji është veçanërisht shqetësuese nëse e kombinojmë atë me veprat penale të përcaktuara në një nivel të gjerë. Senati amerikan miratoi një zëri një projekt ligji javën e kaluar për vendosjen e sanksioneve ndaj zyrtarëve, bankave dhe entiteteve të tjera që mundësuan miratimin e ligjit të ri në Hong Kong. Dhe ekziston mundësia e veprimeve të mëtejshme të këtij lloji. Unë mendoj se ju do të shihni reagime shtesë nga Kongresi në lidhje me sanksionet në përpjekjet për të bindur Partinë Komuniste Kineze, se kostoja e këtij veprimi është shumë e lartë. Ata duhet ta rishqyrtojnë këtë. Por ligjvënësit demokratë thonë se aftësia e Shteteve të Bashkuara për të ushtruar presion mbi Kinën
është zvogëluar gjatë administratës së presidentit Trump. The end of the day, it's the White House. Në fund, shtëpia e bardhë vendos mbi politikën për këtë çështje dhe kam frikë se politika jon është e çorientuar dhe ndoshta kjo i ka dhënë guxim Kinës. Emboldening China. Ligjvënësit thonë se banorët e Hong Kongut mund të llogarisin në mbështetjen e Amerikës. This is a battle between democracy and dictatorship. Kjo është një betejë mes demokracisë dhe diktaturës, lirisë dhe tiranisë, dhe mes lirisë dhe shtypjes. Kjo është një betejë që bota duhet ta fitojë. Kongresi po lëviz me shpejtësi për të miratuar projekt ligjin për sanksionet. Për herë të parë që nga përhapja e koronavirusit në Shtetet e Bashkuara, vendi shënoi dje një rekord prej 50.000 infeksionesh të reja brenda një dite të vetme. Shtetet me numrin më të madh të infektuarve janë Kalifornia, e ndjekur nga Texas, si Florida dhe Arizona. Numri i rekord i infeksioneve po shoqërohet me shtrime të shumta në spitale. Shumë qytete kanë anuluar festime tradicionale me fishek zjarre me rastin e festës kombëtare të katër korrikut. Pas disa muajsh kufizimesh për shkak të koronavirusit, Bashkimi Evropian filloi me një korrik të rihap kufit për vizitor nga 14 vende që i konsideron të sigurta. Në këtë listë nuk përfshihen Shtetet e Bashkuara ku virusi është rikthyer si shtam në disa shtete. Megjithëse synohet të mbrohet shëndeti publik, ndalimet në udhëtime pasqyrojnë edhe dallimet në rritje mes dy anëve të Atlantikut. Kryeqytetit francez Parisit do t'i mungojë një nga burimet e tij kryesore, turistët amerikan. Rrugët dhe pikat turistike të Parisit janë jashtëzakonisht të qeta. Disa turistë vendas ndodhen këtu, por me ndalimet e udhëtimit për koronavirusin, jo ata të huaj. Përfshirë edhe një prej burimeve kryesore të këtij qyteti, amerikanët. Ata nuk janë askund në këtë bar që novelisti amerikan i shekullit të 20, Ernest Hemingway, frekuentonte dikur. Ose në këtë librari popullore në gjuhën angleze, e themeluar nga një mërgjimtar amerikan një shekull më parë. Ishte një tronditje e madhe kur morëm vesh në mars se gjithçka ishte anuluar. Të gjithë njerëzit që do të vinin për pushimin e Pashkëve, të gjithë ata që do të vinin gjatë verës, edhe ata që do të vinin në shtator, të gjitha u anuluan. Turizmi përfaqëson industrinë më të madhe të Parisit, duke punësuar gati 10% të forcës punëtore të zonës. Amerikanët numërojnë ndër vizitorët më të mirë këtu, ashtu si edhe në të gjithë Evropën, e cila mirëpret rreth 15 milion udhëtarë të huaj çdo vit. Turistët amerikan janë të shkëlqyeshëm. Sinqerisht mendoj se ata janë më të mirët. Ata e duan Parisin, ata janë të çmendur për Francën. Ata janë shumë të kënaqur nga gjithçka, nga savoir-vivre, nga ushqimi, nga lumi, nga bukuria e arkitekturës. Por tani për tani, ata janë jashtë një liste të re të udhëtimeve në Bashkimin Evropian, që përfshin vende si Kanadaja, Tunizia dhe Kina, nëse Pekini do të lejojë hyrjen e udhëtarëve nga vendet e BE-s. Unioni do të rishikojë listën rregullisht, duke shtuar vende, por edhe duke hequr të tjerë, ndërsa situatat shëndetësore do të ndryshojnë. Në qershor, sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo tha se Shtetet e Bashkuara po punonin me BE-n për hapjen e sigurt të kufive. Mendoj se të gjithë po e marrim seriozisht nevojën për të kuptuar se si ta rihapim. Duhet ta rikthejmë në funksionim ekonominë tonë globale. Do të punojmë për ta realizuar siç duhet. Duam të sigurohemi që hapja të jetë e bazuar tek shkenca dhe shëndetësia. Vendosja e kufizimeve të udhëtimit nuk ka qenë çështje e thjeshtë. Nganjëherë shndërrohet në mosmarrveshje. Kur Evropa u bë epicendra e pandemisë në mars, Washingtoni ndaloi vizitorët evropian. BE-ja u kundërpërgjigj shpejt. Tani rastet po bien në shumë vende të Evropës dhe po rriten në pjesë të Amerikës. In a way, it can be seen as a... Në një farë mënyre mund të shihet si një shpjegim se Evropa nuk ishte shumë e impresionuar nga masat e marra nga Shtetet e Bashkuara, por gjithashtu ka një reciprocitet. Nëse SBA mban masën e saj të ndalimit për evropianët, atëherë edhe ne do të mbajmë tonën. We will keep ours as well. Koronavirusi gjithashtu ka veçuar Evropën dhe Shtetet e Bashkuara edhe në fusha të tjera, ndërsa u japin përparësi qytetarëve të tyre për vaksinat të mundshme ose ilaçe premtuese. Analistët thonë se Evropa gjithashtu ndihet e kapur në mes, pasi tensionet amerikano-kineze janë rritur gjatë pandemisë. Dhe në fillim të këtij viti, disa politikanë evropian akuzuan amerikanët se devijuan maska që ishin porositur për qytetarët e tyre, pretendime të cilat zyrtarët amerikanë i hodhën poshtë. We didn't feel treated like... Nuk u ndjem të trajtuar si aleat, kështu që tani mendoj se evropianët janë më të vetëdijshëm për të marrë drejtimin e tyre.
Çfarë do drejtimin që të marrin marrëdhëniet transatlantike, shumë këtu shpresojnë dhe presin që amerikanët të kthehen, herët apo vonë. Në Kosovë, autoritetet thonë se po bëjnë përpjekje përmes mekanizmave të ndryshme për të mos lejuar emërimin e personave me të kaluar politike në institucionet e pavarura. Politizimi këtyre institucioneve mbetet një nga fushat më të kritikuara nga ndërkombëtarët, të cilët përmes mbështetjes me ekspertë po synojnë të parandalojnë nepotizmin dhe korrupsionin, siç shprehen ata. Njofton korrespondenti ynë në Prishtinë, Leonat Shehu. Autoritetet në Kosovë thonë se po bëjnë përpjekje përmes mekanizmave të ndryshëm të parandalojnë emërimin e zyrtarëve me lidhje politike nëpër institucionet e pavarura. Institucionet e Kosovës nënshkruan për herë të tretë një marrëveshje mirëkuptimi me ambasadën britanike në Kosovë për të ndihmuar procesin e rekrutimit të bartësve të pozitave të larta udhëhecëse të institucioneve të pavarura. Në marrëveshjen e re është përfshirë përzgjedhja kandidatëve dhe bordeve për 10 institucione të pavarura. Ambasadori britanik në Kosovë, Nicholas Abbott, tha se në shumë raste nepotizmi dhe korrupsioni në Kosovë shfaqet dukshëm gjatë rekrutimeve publike, dhe sipas tij këto probleme nuk mund të zgjidhen nga jashtë por vetëm me vullnet politik. Ndërsa kemi pasur procese rekrutuese të suksesshme, kemi edhe përvojën e hidhur, kur, për kundër punës së panelit, vetë kuvendi, me shumicë votash, ka emëruar individ që nuk përmbushnin kriteret, duke i ditur mirëfili rezultatet e proceseve rekrutuese të mbështetura po nga një ku projekt. Në rastit të tila, do të reagojmë, si që edhe kemi reaguar, sepse një sjelje e til institucionale është të jetë e dëmshme për Kosovën, por edhe e pandershme në raport me miqtë. Kryetarja Parlamentit të Kosovës, Vjosa Osmani, tha se marrëveshja është vullnet i dyanshëm për të rritur transparencën në procesin e përzgjedhjes së personave në pozita të udhëhecëse në borde dhe agjenci të pavarura. Kuvendi i Kosovës vërtet përbëhet nga politikanë, mirë po politikanët të cilët betimin e tyre ditën e zgjedhjes e kanë dhënë duke thënë që do të punojnë në interes të Republikës dhe në interes të qytetarëve, duhet gjithnjë ta kenë parasysh që kjo Republikë dhe qytetarët që jetojnë në të, asnjëherë nuk do të mund të arrijnë mirëqenjen e duhur në qoftë se shkelen parimet e meritokracisë dhe të transparencës. Ndërsa kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti tha se qeveria do të sigurojë transparencë të plotë dhe mos ndërhyrje në përzgjedhjen e kandidatëve për agjencitë pavarura. Lirohemi pra nga jo mania edhe problemi nepotizmit dhe problemeve të rekrutimit. Ne do të kujdesim bashkë personalisht me ambasadorin që kjo marrëveshje të zbatohet pik për pik. Në Kosovë ekzistojnë rreth 30 agjenci, institucionet e pavarura dhe procesi i emërimit të anëtarëve të këshillave drejtues sipas ligjit duhet të kryhet në procedurë të hapur, transparente dhe konkurruese, ndërsa anëtarët e zgjedhur duhet të jenë të pahanshëm politikisht. Por ky proces është kritikuar vazhdimisht nga faktorët ndërkombëtar dhe organizatat e shoqërisë civile në Kosovë, të cilat thonë se në bordet e shumicës së institucioneve publike, ndërmarrjeve dhe agjencive të pavarura apo në kryet të tyre qëndrojnë njerëz që kanë të kaluar politike ose që kanë lidhje të drejtpërdrejta me partitë politike dhe kjo sipas tyre ka quar te politizimi i tejshëm. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Si sot 30 vjet më parë, disa mira shqiptar hynë në ambasadat perëndimore në Tiranë dhe kërkuan strehim politik për të larguar nga Shqipëria. Për afër gjysmë shekulli, diktatura komuniste e kishte shndruar Shqipërinë në vendin më të varfër dhe më të izoluar të kontinentit. Hapja e ambasadave ishte për shqiptarët shenja e parë e lëvizjes antikomuniste të pati viti. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Futa ke kthesa aty, si që konë me 70 nore në futë ke kthesa, se unë nejtë makina. Dhe polisi që ti pisoletën gjujti. Pasi një gjumë më go, dhe që si ku hynë me na, kom në lu makina, ka në lu makina vetë, nuk jam i sigur, sepse u qave dhe këtu.
Shoferi Ylli Bodinaku është një nga mjeshtrat më të njohur të automjeteve në Shqipëri, jo vetëm për shkak të profesionit, por edhe sepse më 2 korrik 1990 u bë hero i ditës. Ishi burgosur i politik, atëherë 37 vjeçar, rrëzoi me kamion murin rrethues të ambasadës gjermane duke u futur në oborin e saj me familjen dhe fëmijët e mitur, si dhe 40 persona të tjerë përsipër. Ylli sfidoi të gjithë rrethimet e policisë dhe të sigurimit të shtetit duke i krijuar mundësinë një morie shqiptarësh të kërkonin azil politik nga vendi më i izoluar i Evropës pas 40 vjet diktaturë të pashembullt komuniste. Aty kjo ambasadë gjemon mas ajo ishte një mrekulli, një pritje të jashtëzakonshme. Ato janë heroj, heroj të vërtet, për Shqipërinë, për demokracinë janë ato, ambasadë gjemone, që të managjoj 3200 vetë, pa banjo, si blokun banjo to, pa ujë, pa kurgjo, nuk janë të fortë, me i stafajt të vogër sa kishin. Edhe bukën shushin pleshin kavaj, si shtoqin, se nuk jepshin këtu në Tiranë. Durës ka vaj rrugëve me fjallë këtë gjeshën bukë. Pas 10 ditë është afro 5200 shqiptarë që hynë ambasadat e vendeve perëndimore u lejuan nga qeveria komuniste të dilin nga vendi dhe të shkonin ato shtete. Studiuesi Ledion Kristafi thotë se 2 korriku 1990 është një nga datat më të rëndësishme të Shqipërisë e cila ndryshoi dukshëm historinë e shtetit shqiptar për 3 dekadat e fundit. Është momenti kur diktatura komuniste gjysmë shekullore praktikisht de facto mori fund. Ishte momenti kur diktatura humbi legjitimitetin e saj, sepse në një farë mënyrë momenti kur populli si thuash filloi të talin të anjen që ishte duke mbytur, në të moment diktatura e humbi legjitimitetin dhe ishte praktikisht e goditja përfundimtare në cilin ai regjim mori. Studiosi Kristafi thotë se sot 30 vjet pas asaj përpjekjet shqiptarëve për të hyrë në ambasada dhe për të ikur nga ai regjim shtypës së mizor, është ironik fakti se shqiptarët përpiqen të bëjnë të njëjtën gjë, të kërkojnë në çdo lloj mënyre për të ikur nga Shqipëria. Për mendimin tim e shoh këtë në një farë mënyrë si një dështim, do thosha, të gjithë klasës politike 30 vjet të fundit, sepse në momentin që shqiptarët përpiqen të bëjnë të njëjtën gjë se para 30 vjet më parë, tregon që gjithë klasa politike që ka drejtuar Shqipërinë në këto vite ka dështuar të krijojë një institucione më të mira, të krijojë një ambient më të mirë, një ekonomi më të mirë, kushte më të mira, që shqiptarët mos bëjnë të njëjtën gjë si 30 vite më parë. Pas disa vite punë në Gjermani ku bë mjeshtri makinave Benz, Ylli Bodinaku u kthye përsëri në Adve dhe hapi një servis automjetesh ku riparon kryesisht makina gjermane. Por ai thotë se u zhgënjyen shpejt. Zyrtarët e detyruan të dëmshpërblente kamionin e shkatruar në muret e ambasadës gjermane, por zhgënjimi më i madh erdhi kur shite se si demokracia nuk po zhvilloi si e donin njerëzit dhe si e pa ai në perëndim. Asnjë s'ka menduar për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Dërsa moto ime ka qenë që Gjermani të bënë Gjermani, Shqipërin të bënë Shqiptarët, këto për i përzenë Shqiptarët. Më dhimë se të këtë venë, venë aq i bukur, aq i mirë dhe të managjohet në këtë formë. Nuk e di, po. Vje keqë për Brezneri që mirë ne që s'kishim pas, ne vetëm filma shqipëm ose lecojshme e libër të verdhë. Po këtu janë të pa gjithjon të dalja shetë e vinë në shonë prapë të i regjime. Studiosit mendojnë se regjimi komunisti ishte më mizori dhe më shkatrimtari nga gjithë regjimet e Evropës lindore, por edhe sot kushtet ekonomike vazhdojnë të jenë të rënda dhe kjo është një tjetër dështimi forcave politike si pas tyre, sepse Shqipëria nuk eci në të njëtin hap me vendet e Evropës lindore të cilat u zhvilluan shumë shumë se Shqipëria, e cila ende diskutohet nëse e mbylli apo jo tranzicionin politik. Shohim sot Polonia, Çekia, Slovakia, Hungaria dhe tjera janë vende që kanë pasur një zhvillim shumë të madh se Shqipëria, janë pjesë e BE-s, janë duke u afruar me nivelin pak në pjesën ekonomike, me nivelin e Bashkimit Evropian, në kohë që Shqipëria shohim pas 30 vjetësh tranzicioni, pas 30 vjetësh pas saj date dy korrikut është ende sipas të dhënave zyrtare 30% të ardhmë mesatarë të Bashkimit Evropian, është vendi praktikisht më i varfër në Europë. Hapja e ambasadave perëndimore atë korrik të 90-s për shqiptarët e varfër dhe të shtypur nga regjimi stalinist i Enverozës dhe pasuesve të tij pas vdekjes ishte shenja e parë se pas pak muajsh po vinte lëvizja antikomuniste e studentëve në dhjetor dhe bashkë me revoltën e tyre erdhi dhe pluralizmi politik, ndërsa sfida për ta bërë Shqipërinë një vend demokratik mbetet e njëjta edhe sot pas 30 vjetësh. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë. Më shumë se 400 kompani, mes tyre Coca-Cola dhe Starbucks, hoqën dje reklamat e tyre nga Facebooku pas dështimit të bisedimeve për të ndalur bojkotin. Përmes heqjes reklamave, kompanitë po mbajnë qëndrim ndaj gjuhës së urrejtjes që sipas tyre lejohet në këtë platformë të medias sociale.
është një listë e gjatë të kompanive amerikane që kanë tërhequr reklamat e tyre nga Facebooku në mbështetje të një fushate që i tërheq vërejtje gigantit të medjave sociale se nuk ka bërë sa duhet për të ndaluar gjuhën e urrejtjes në platformat e tij. Grupet e të drejtave civile kanë mobilizuar korporatat fuqishme për t'i bërë presion Facebookut të marrë masa konkrete për të bllokuar gjuhën e urrejtjes pas vdekjes së George Floydit dhe protestave kundër racizmit. Bizedimet e minutës fundit midis drejtuesve ekzekutiv të kompanisë dhe atyre të reklamave të martën dështuan të ndalonin bojkotin. Burimet thonë se Facebooku nuk ofroi asnjëllësi të re se si do të zgjidhte problemin, duke e përmendur thjesht njoftimet për shtyp, gjë që zemëroi përfaqësuesit e kompanive reklamuese që nuk besojnë se këto plane bëjnë sa duhet për të zgjidhur çështjen. Facebooku gjeneron 70 miliard dollar të ardhura në vit nga reklamat dhe rreth 1/4 e tyre vijnë nga kompani të mëdha si Unilever. Megjithatë, pjesa dërmuese të ardhurave të tij vijnë nga bizneset e vogla. Por publiciteti rreth politikave të tij për gjuhën e urrejtjes ka dëmtuar perceptimin dhe çmimin e aksioneve të kompanisë. Të premten aksionet e Facebookut rranë 8.3%, duke fshirë 56 miliard dollar të vlerës së kompanisë në treg. Facebooku është përballur me vështirësi më të mëdha me Cambridge Analytica dhe disa krizat të tjera që ka kaluar, por mendoj se duke patur parasysh shqetësimet regulatore, kjo krizë ka ardhur me të vërtet në kohë pavoliçme, dhe mendoj se investitorët kanë filluar ta llogarisin këtë rrezik. Është një moment delikat për Zuckerbergun dhe Facebookun se si e trajtojnë këtë problem për të parë nëse ky rrezik zgjerohet. Duke ju përgjigjur kërkesave për më shumë veprime, Facebooku të dielën pranoi se ka më shumë punë për të bërë dhe po bashkohet me grupet e të drejtave civile dhe ekspertët për zhvilluar më shumë mjete për të luftuar gjuhën e urrejtjes. Ai premtoi se kompania do të jetë e rrept në mos publikimin e postimeve ofenduese. There's no newsworthy exemption. Nuk ka përjashtim të lajmeve me përmbajtje që nxisin dhunën apo shtypin votën. Edhe nëse një politikan ose zyrtar qeveritar e thot një gjë të tillë, nëse ne perceptojmë se përmbajtja mund të shojë në dhunë ose privojë njerëzit nga e drejta e tyre për të votuar, ne do ta heqim atë postim, nuk ka rëndësi se kush e thot atë. Dhe në mënyrë të ngjashme nuk ka përjashtime për politikanët në ndonjë nga politikat që po njoftoj sot këtu. Facebooku tha se investimet e tij në inteligjencën artificiale i kanë lejuar kompanisë që të gjejnë 90% të gjuhës së urrejtjes para se përdoruesit ta raportojnë atë. Bojkoti është intensifikuar duke përfshirë platforma të tjera të reklamimit digital, siç është Twitteri. Mjekët në vende me një numër në rritje pacientësh që kanë kaluar koronavirusin thotë se ata që janë prekur rënd kanë nevojë për trajtim edhe pasi kanë dalë nga spitali. Ka shqetësime se një numër i vogël njerëzish mund të pësojnë një dëmtim afatgjat apo të përhershëm të mushkrive, si dhe dobësi të vazhdueshme, çorientim dhe ankth. Susan Creswell doli nga spitali në prill, por ajo ende nuk është rrimë këmbur plotësisht. Asaj vazhdon të merret fryma dhe ndjehet pa fuqi. 65-vjeçarja do të dilte në pension në tetor, por tani nuk është e sigurt nëse do të kthehet dot në punë. Zonja Creswell thotë se nuk ishte ndjerë mirë për 2 javë para se gjendja e saj të përkeqësohej me shpejtësi. Ajo u dërgua në njësinë e kujdesit intensiv. Mjekëve ju desh ta lidhnin me frymarrje artificiale dhe ta vinin në koma artificiale. Ajo pati komplikime me zemrën dhe veshkat. Izolimi sa kishte filluar dhe zonja Creswell nuk mund të takohej me të birin dhe dy vajzat e saj. Very lovely sister. Një infermiere shumë e mirë më bante dorën dhe më tha se e vetmja mënyrë që të më trajtonin ishte duke më futur në koma. Ishte e tmerrshme dhe mendimi im i parë ishin fëmijët, por nuk kisha alternativë. I thash, a mund të thuash fëmijëve të mi që i dua shumë? Zonja Creswell vuan nga ëndra të këqija dhe nuk është e sigurt nëse po përjeton përsëri përvojën e komës në spital apo nëse po rishet të njëjtën ëndër që shihte në spital. I mean the first 2 or 3 nights I was. Netët e para kisha frikë të shkoja të flija sepse natën e parë shija të njëjtat ëndra që shihja kur isha në komë.
Mjekët në spitalin e qytetit Nottingham në Britani kanë krijuar një ekip për pacientët që kanë dalë ku përfshihen specialistë po rrugët e frymëmarrjes dhe të kujdesit intensiv, si edhe me fizioterapist dhe psikolog. Charlotte Bolton, mjek e spitalit dhe profesore në Universitetin Nottinghamit, thosë se ka parë një gamë të gjerë simptomash. Some breathlessness, some cough. Marje fryme, koll, lodhje, dobësi muskujsh dhe kufizime në aktivitetet e përditshme. Por disa kanë gjithashtu ëndra të frikshme, nuk u kujtohet fare që kanë qenë në spital. Ajo shtonë se disa ish pacient nuk kthehen dot në punë sepse kanë probleme me kujtesën. Profesorja mjekësisë thotë se është herët për të përcaktuar përqindjen e pacientëve me pasoja afatgjata. The more prolonged the stay in hospital, sa më gjatë të kenë qëndruar në spital, aq më e rëndë rasti me COVID. Nevoja për kujdes intensiv apo një sasi të madhe oksigjeni është shenjë identifikuese se cilët pacientë kanë më shumë gjasa të kenë simptoma të vazhdueshme për 6 javë ose më shumë. Doktoresh Sara Linford, specialiste e kujdesit intensiv, thotë se disa pacientë përballojnë shumë mirë me gjithë nivelet shumë të ulta të oksigjenit. Kjo do të thotë që mjekët nuk e përcaktojnë dot më njëherë se cilët pacientë mund të pësojnë një keqësim të menjëhershëm. Mjekët gjithashtu hezitojnë të përdorin respirator pa qenë nevoja. So to put someone on a ventilator you need something that is reversible. Frymëmarrja artificiale përdoret për një gjendje që është e trajtueshme, një nga faktorët kryesor për ta shtruar dikë në njësinë e kujdesit intensiv. Për pyetjen nëse respiratorët shkaktojnë dëm, përgjigjja është po, pasi ndryshon mënyra se si hyn ajri në mushkëri. Edhe specialistët e dëmtimeve të mushkërive po studiojnë pacientët me COVID-19 dhe mendojnë se kanë gjashmëri me sëmundje të tjera serioze të mushkërive. Profesor Gisli Jenkins, studiues i mjekësisë eksperimentale, tregon tre grafi. So this is what you would expect a lung to look like. Këtu ato janë në gjendje normale, por tek ata me raste të rënda COVID-i, pas 7 deri 10 ditësh vihet re një pesmatim. Jenkins tregon një mushkëri të dëmtuar rënd të një pacienti 3 muaj pas daljes nga spitali. The picture është e ngjashme me një fibrozë pulmonare, që është një sëmundje degenerative mushkërisë. Ne e dim që ata që janë të prekur prej saj vdesin brenda 3 vitesh nga diagnostikimi dhe arsyeja është se dëmtimi është i pandalshëm. Shkencëtarët thonë se është shumë herët për të nxjerrë përfundime sepse virusi është shumë i ri. Profesor Jenkins thotë se ka një element prirje gjenetike tek pacientët me fibrozë pulmonare. Për momentin, doktorët po studiojnë me kujdes nëse virusi mund të ketë implikime të papritura afatgjata si për pacientët, ashtu edhe për shërbimet shëndetësore. Në mbyllje u rikthehemi lajmeve. Zyrtarët e lartë të zbulimit amerikan do të informojnë sot anëtarët kryesorë të Kongresit për atë që dihet apo nuk dihet rreth një komploti të supozuar rus që shpërblente operativët taliban për sulme ndaj trupave amerikane dhe të koalicionit në Afganistan. Shtëpia e Bardhë konfirmoi se drejtoresha e CIA-s Gina Haspel dhe drejtori i Agjencisë së Sigurisë Kombëtare Paul Nakason do të takohen me anëtarët e atij që quhet grupi i të tetëve në Kongres. Takimi do të jetë rasti i parë që do të kenë ligjvënësit për të dëgjuar drejt për drejt nga zyrtarët e inteligjencës të flasin për njoftimet se Rusia u ofroi militantëve të lidhur me talibanët shpërblime për të vrarë ushtarë amerikan dhe të koalicionit në Afganistan. Këtu i përfundojmë ditarin për sonte, e cili u regjistrua para prakish. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikas.com dhe në Facebook. Mirupafshim.